Shehet 6 humbje rralla, shumë për një skuadër, deri një vit më parë kampion. Sigur që 5 humbje ndikojnë shumë. Dhe në 5 javë mos marrë asnjë pikë, ato që ndikojnë. Por kurse si nuk duhet të, nuk, të moment nuk duhet të flasë për objektiva. Kjo skuadër, këta qëmë do të lënë të qetë, jemi ngarkuar shumë. Sepse punojnë mirë dhe aspekti psikologjik, pastaj i godet duke thënë që do dalim kampion, do shkojmë të kalim dhe do të kalim atë. Unë do të thoya që edhe pas nesër i kam përgëzuar për shpirtin e garës, për lojën, për dërsën që hodhën në fushë, pavarësisht se disa momente mund të ishin më të vëmendshëm dhe mos të ndëshkonin, sepse për futboll detajet e vogla bëjnë diferencën. Por e thashë pak më parë do të më vazhdu të qetë pa i ngarkuar shumë. Fjallë, ne nuk mund të themi më që kështë këtë dhe është partijë në kampion. Është garë e gjatë. Tani ti them prapë pytjes që më bërë në fillim. Jo, por... është garë e gjatë dhe duhet me punu. Duhet me punu që të gjithë të rritën, pak në pak. Edhe nari këthejnë edhe dëmëture, që skuadra të konturohet. Dhe prurët e reja të plotësohën me dokumentacionën e durë dhe të marrën gjendën fizike optimale. Pastaj besoj se do të çojë skuadrën ndryshe. Duke parë Taipin për aq minuta sa ishte në fushë e Lojës, a meriton më shumë minuta? Si do duk? E dy lojtarët e tjerë të ardhur sot fundi nuk kishin fare. As të përveç. Dy lojtarët që kanë ardhur së fundi nuk kanë plotësuar dokumentacionin, për këtë thash pak më parë që akoma s'kan marrë lejen me u aktivizuar me skuadrën tonë. Taipi është lojtar që ka ardhur këtu me këmbullin time dhe un kam qenë parë që e kam pikas dhe e kam thënë duhet të skuadër, që do të thotë e shlitar që vlen, por duke pas 4 ditë në skuadër, duke pas që luajti një ndeshje 90 minuta në kupë, duke pas parasysh që edhe Gueq u paraqit edhe në kupë, edhe ndeshjen me Teutë, që ishë ndeshja testi i fundit, testi real për ty në kampionat, bëhe paraqitet mirë, e menduam kështu, por nuk na rezultoi efikase dhe mendrimit e Ipit, besoj se ndryshuam diçka, dhe çdo lojtar që lufton dhe ja bën vetes vend informacion, kështu që është ndorë natyrë, jo ndorë trajneri. Trajneri ka për detyrë të sjellë, por kur i dhëm koka është më mirë për trajnerin. Pra çdo njeri meriton informacionin dhe këtë paraqitje që bëri Taipi sot mund të ketë vazhdimsi më të madh.